Qëta e që kjo gjë? Predmet, prednoto. Barram od čini, od pričini, so pečat. A so počit. So počit, do të thonë, aha. Se e ben nënën, me se mësova që këtë maqedonisht. Mund të Hajde, hajde. Hajde me babi. Hajde. Hajde, që të babi. Te që shë. Meki? Si je? Si je? A je mirë? Mirë. A ju rimi që po shef policej, a? Faleminderit, faleminderit. Hajde me të mirë. Po gjë, kjo kësha, pse kësha? Po që këtë laptopin, si ma rregullon këtë zyrën e re, ma kanë prapë këto Ministria e Punëve të Brendshme, mu s'di ta përdori i be majk, nuk nuk marr veshin e, e mbulova ata në tre. E në më u gjep ma përdorin. Po gjibon, herolla. Ki djali? Po, djali. Mashallah, të paska. E arret bagji. Mashallah. E di si është puna? Si jemi push, na jemi ajo. E në që shote... Psst, e, e, e. Diti për shmita. Se e ka zanat që që prekën, e kom thanë mos. Mm. E di si është puna Fol. te Mek. Fol, fol. Une këtë djalin e çova në shkollë, po ki nuk e do shkollën, nuk e do shkollën, pi vogël mu më thanë të kam Si ka qejf bon polic, polic. Pa. E në që shtaj si hine te hina pak fes kësha që sha, tash më do mëso si ishte një po unë e bere polic, se E. ma gjej aftësi ka për këtë gjë, ta garantoj. Ah. Mëse në ti miqina, Qëllo, te në mëso. Unë për taj nuk ka problem, bile me kohë në do një post më të naltë. Ama këto bëjmë kundërshtim me ligjin, mm -hmm. se nëse më thave se ka aftësi, Ma gjej. ka disa kushte për të hi në polici, për të bërë një polic i marrë. E para ose duhet të jetë glup. e, E, qëta e ke gjudit? Aftësinë më të madhe ka ki glup. Qa ja ke? A e plotëson këtë kriterium? Kejt, mund të ta testirim. Si mund ta testirim, ta shohim. Hajde, si njëra, dush, mund ta e? no. Si je? A je më erë me puqën? Si kalon? Punët shumë më e rahat shkojnë? Haj ngrau pak me puqën të të shoh shoh si je. Ngrau në kohë. Ngrau me. Ma, ma, kone djali ma e. Haj ngrau në kohë me puqën prap e në vërtaj të një ditë tre herë. Loq. Oj, ç'po po, Ata? Sheriff, Miklau. E, me Mike, s'më besojshe, he? Unë me puqën, unë. Ungjë, ungjë me babën, ungjë. E. Bile, bile. Mike. E, ka ta veç pak te. Unë sa që e shoh këtë djalin tënd, linë se mund pranohet në polici, po do jetë polici ma shembullor në kitë rrethinën e Tetovës, se një hap etën kërku. E, këtë ta thash. Bile, bile. Shef, kjo nuk ka asnjë se. A dush ta testirim në di ma ekstrem? O, Mike, qi folën? Po do pranohet 100%, po i plotësoj ka kitë kushte No, djali. no, no. Nuk ka ku të shkoje ma gllup mo. Unë e du halal kur të jem punë. Halal djalë kam. Njoshta. Hajde. Hajde, djali i babës, dil për jashtë, shefe a baba për jashtë. Oh, Që thash, Majki? Ali s'dul për jashtë. E, me te, nuk besojshe. Pi sefte ta kum thënë se E, ka. se mu sefte, më vinte romë që të kom Mike më ta pranoj djalin, por hajrë, de, definitivisht do pranoj djali jot. Për qa? Po qëllo, Ali s'glup i madh ki kona be Si mundët, unë shtaj çuditëm, hmm? dale taj të të shofe për jashtë, tu konë që të të gjami pak ta nga të kraj, vëp vëp a jep do kundi për jashtë, a nuk, Ali s'dul për jashtë mërdhajfe. Kjo çudo në vite, no. Fkate më mërdhajfe. Fkate si gjina. Es me babi. Ah, Ajde, ajde. Ungjë. I pranau ti je 100% s'ka me puqën dorën. Këto gjanat me i prek, se Urime je- nuk je loqke për ta, babës. I e pranau. Bile bile ka gjasa mas një kohën e mund të ma zosh vendin.